Aplikacionet si aplikacion, po besoj që është free, a? Po, tash për tash është falas. Falas edhe... Do t'jetë falas diri në lansimin e versionit të ri, cila besoj që nështë diri në fund vitit do t'kemi një version të ri, cili kome pas vegla shumë atë avansume. Në këtë mënyrë kemi mendu që me ftu edhe kushdo që është interesum prej spitaleve ose prej kompanive që veç ofrojnë produkte për fmi apo për shtatë zana, është një hapsirë në aplikacion ku ata mundë lirish me promovu produkte dhe në tyne, për nërmal që janë disa standarde që duhet një përcjell.